Paktën në një rast, Rama kishte shkuar në Internacionalen Socialiste të mbledhur në Teheran nga Ahmadinexhadi. Pra, çfarë do thotë kjo shpall një zonjë non grata, sepse, siç e shpjegoi, ka marrë një medalje si lexuese e Kuranit nga fetare, një konferencë fetare. Rasti tjetër, një javë rresht, është apo s'ka qenë luftëtar i UÇK-së, është i tillë apo i atillë. Arritën në shkallë ekstreme të përbaltin një nga heronjtë më të lavdishëm të luftrave të shqiptarëve për liri dhe dinjitet kombëtar në fund të shekullit 20. Tahir Sinanin. Nxorën rrëmuan tamam si hienat e policisë sekrete të dikurshme. Fatura dokumenta pa asnjë interpretim. Për të nxjerrë, për të përbalt luftën, për të përbalt UÇK-në. Për fajin e vetëm se në këtë protestë, midis flamujve, del dhe flamuri i UÇK-së. E të tjerë. Pra, njeriu që nga një anë përpiqet t'i luftojë me mjetet e veta duke stampuar në bluzën e vet flamingot apo vendosur në Facebookun e tij, dhe i them nuk ke të drejtë morale ta bësh, të tregon amoralitet me këtë. Ti mund stamposish dhe njëherë në bluzën tame Lubi Ballukun, dy Lindat, Gys Agasin, Engjëll Agaçin, Arubën, mund të stamposish drogën, kokainën, por kurrë flamingot. Herë tjetër, i vendos ata në foton kryesore të Facebookut, duke besuar se kështu po bëhet më miqësor me ta. Edi Rama, për ta mbyllur, thirrja ime është jep dorëheqjen menjëherë, se ti je armiku më i egër i të rinjve shqiptarë, je arrogant, je cinik. Ti i urren ata dhe kërkon që ata të largohen nga Shqipëria. Ndaj dhe jep menjëherë dorëheqjen, sepse po.